Atëherë kalofshi sa më mirë. Për ty që vendos trende, për ty që e kthen çdo ditë në lojë, për ty që elegancën e ke kryefjalë, për ty me mikun katërputrosh dhe për këdo tjetër që kërkon më shumë, ejani në TEG, destinacioni ku çdo ditë shndërrohet në një përvojë unike. TEG, be happy. Ishte fundjava më e bukur që kemi kaluar. Të festosh me miqtë është vetë jeta. Dhe sidomos kur ke përpara tavolinën plot me produktet fantastike EHV. Me proshuta delikate, kremviçet e bratwurstet e sapo pjekura në zgarë me atë aromë të mrekullueshme. Gëzuar miq, ku ka EHV, ka festë. Ne jemi aty, ku natyra ka nevojë për ty. Jemi midis diellit, ajrit dhe tokës. Jemi aty ku puna bëhet me pasion, energji, e pse jo, edhe pak kënaqësi. Jemi prezent në disa forma, por në të gjitha kemi një qëllim, atë që të ta bëjmë më të thjeshtë punën dhe rezultatin final. Udhëtojmë kudo për të të sjellë pajisjet më të mira. Ne jemi kudo. Ne jemi Inda. 25 vite, histori suksesi. Mos bëj kompromis me dëshirat e tua. Jepi mundësinë vetes të kesh gjithçka që meriton. Apliko për super kredi në BKT dhe përfito. Financim deri në 3 milion lek. Afat ripagimi deri në 10 vite. Kujdes, marrja e një kredie ka kosto. Informohuni para se të vendosni. BKT, ne jemi gjithmonë këtu. Dimal sjell për ju llukanikët e tij të shijshëm me përbërës dhe erëza natyrale. Me plot aroma, natyrshëm të butë, që të shkrin në gojë. Dimal, pasion dhe shije. Ja këta, prap në Green Coast. E shfrytëzojnë dimër verë. Mm, të bukur e paskan këtë vilën, si katalog. Dhe çfarë dëgjova, që po bleve deri në fund të vitit, ke dhe një dhuratë për arretim. E ndava mendjen. Do e marr. Largojini shqetësimet për flokët e drejta, të thata dhe të zbehur. Përdorni një Wash and Go me formulën e saj zbutëse dhe të përshtatshme për çdo nevojë të familjes. Wash and Go i dhuron flokëve tuaj 100% volum dhe një butësi të jashtëzakonshme që në larjen e parë. Kur floku juaj ndihet mirë, po ashtu do të jetë dhe dita juaj. Wash and Go, flokë më të mira, ditë më e mirë. Prej shumë vitesh ne punojmë me pasion dhe dëshirën për të sjellë në treg cilësinë dhe sigurinë. Gjithmonë kemi qenë dhe do të jemi pjesa më e rëndësishme e veprave të mëdha në Shqipëri, në Kosovë dhe në rajon. Nuk ka ndjesi më të mirë sesa të shohësh që puna dhe produkti yt bëhet pjesë e historisë dhe e çdo familjeje. Ne besuam tek e ardhmja e Shqipërisë, besoni dhe ju. Çdo cep i shtëpisë fsheh një kujtim, një e qeshur me të dashurit e tu. Çdo dhuratë është një premtim, një ndjenjë që zgjojmë dhe një zemër që nuk e harrojmë. Festat ndriçohen me zemër. Në zemrën e çdo shtëpie shkëlqen një copëz Megatek. Fshati festiv u hap në Megatek. Megatek, bëje mirë, bëje vetë. Për një plan ideal, nise ditën me Ovital. Ovital, cilësi në katër stinë. Sezoni më i bukur i festave mezi pritet nga të gjithë dhe Euro 1 ka gjithçka që ju nevojitet me një gamë të gjerë produktesh. Çmime të pabesueshme që nisin nga 49 lek, 59 lek, 79 lek dhe 99 lek. Kjo është mundësia juaj për të blerë shumë duke shpenzuar pak. Vizitoni një nga pikat tona dhe përfitoni nga çmimet që do t'ju bëjnë të riktheheni sërish. Euro 1, një hap larg jush. Nam Nam Kafe S'rri dot pa ty. Çdo ditë, mijëra sulme DDoS godasin rrjetet digjitale. Mjafton vetëm një sulm dhe gjithçka shkatërrohet. Për biznesin apo organizatën tuaj ky sulm mund të jetë fatal, por jo nëse keni Abisnet. Ne ofrojmë zgjidhje jetike për ata që duan të mbrojnë infrastrukturën e tyre pa ndërprerje, pa humbje, pa panik. Abisnet është i vetmi që ofron mbrojtje anti-DDoS pa e ndaluar punën asnjë çast. Në çdo moment, stafi ynë i kualifikuar është në shërbimin tuaj. Qëndroni të sigurt, qëndroni me Abisnet. Me Abisnet, rrjeti juaj është i mbrojtur 24/7. Këtë dimër, një portofol i rëndësishëm zhduket sërish. Kërkojmë që të gjithë të bashkëpunojnë në gjetjen e portofolit. Një revolucion që nisi nga zhdukja e tij. Postime, dyshime të thella, një ofertë që gjithkush e refuzoi. 500.000 lekë në këmbim të dokumentave në portofol. Një zonjë që sheh shumë, s'pa gjë. Nuk shef asgjë? Kam lajm. Një takim misterioz. Tre dëshmitarë zgjodhën të heshtin. Kush, çfarë, ku, kur, pse? Për pak sekonda do ta kuptonit se portofoli mbetet histori. Portofoli është në telefonin tënd. Instalo kartën tënde Credins Mastercard në iPhone dhe thuaj mirupafshim portofol. Këto janë festat e dëshirave më përrallore. Eja merr ofertën festive të Digitalb me ulje deri në 35% për një vit të ri pranë yjeve të kinemas, sporteve elitare dhe Big Brother VIP. Kudo, në çdo skaj të globit. Digitalb, dëshira e festave.